Personaliteti intelektual dhe morali i Imam Bakirit, paqja qoftë mbi të, e madhështoi atë në sytë të tjerëve dhe e kishte bërë të dukej i vlerësuar. Gjithashtu, Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, në një transmetim ka thënë: "Një ditë shkova te babai im, dhe ai po u jepte 8000 dinar sadaka të varfërve të Medinës dhe çliroi 11 sklever." Hasan ibn Kathiri ka thënë: "Unë ju ankova e Ebu Xhafer Muhammed ibn Aliut, paqja qoftë mbi të, për një nevojë dhe indiferencën e vëllezërve të mi." Ai, paqja qoftë mbi të, tha: "Mirë ai vëlla për vëllain që kujdeset për ty kur je i pasur dhe shkëputet nga ti kur je i varfër." Pastaj i tha shërbyesit të tij dhe nxorri një qeskë ku në të gjendeshin 700 dirhem dhe tha: "Përdori këto dhe nëse të mbarohen, më lajmëro mua." Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, thoshte se babai i tij ka pasur më pak pasuri, por ka dhënë më shumë se të tjerët.